Pak muaj më parë, qiftë dollën publik, është madje këtë verë shijuan edhe pushime romantike në bregdetet shqiptare dhe së fundmi në Turqi. U bën shpejt një nga qiftet më të njohura, qifti simpatik, Roberti dhe Laureta, pasi larguan fotografit me njëri tjetrin, konfirmuan edhe ndarin mes vete. Pas ndarjes, Laureta u shkopët nga gjithë rrjetet sociale. Arsyeja e ndarjes thuhet se është presioni nga publiku, të cilën Laureta nuk mundi ta përballoj, dhe i dha fund romancës disa mujore me Robert Berishën. Dysha në fjalë, ende nuk kanë dhënë asnjë deklaratë në lidhje me këtë çështje.